Mirë atëherë të nderuar gazetarë, mirë se keni ardhur në këtë konferencë për media. Lëni t'ju prezantoj këtu në këtë vizitë që kemi të pranishëm koordinatorin e komunitetit të transportit për nivelin e regionit, pra për 6 vendet e Ballkanit, zotin Matej Zakonshek dhe zotin Luigi Brusa, që është përfaqësuesi i Bashkimit Evropian. Jemi pra këtu në miradita e përme, pranë Hekurudhës, që lidh hanën e Lezit me Fushë Kosovën, e që është pjesa e parë e projektit të rehabilitimit të Hekurudhës së linjës 10, e cila e lidh hanën e Lezit me Leshakun, pra në kufi me Serbinë. Kemi ardhur të vizitojmë punishtën në përgjithësi dhe shohim deri ku ka shku progresi i punimeve për këtë projekt që është jashtëzakonisht i rëndësishëm për vendin tonë. Është projekt i cili, themi, është projekti i parë që ka të bëjë me rehabilitimin dhe modernizimin e linjave hekurudhore, dhe kjo përbën për vendin tonë një kalim të rëndësishëm drejt rehabilitimit të linjave hekurudhore, që janë linja që është transport i gjelbërt në funksion të ndikimeve më të mira klimatike. Ky projekt, siç e dini, është në fazën e vet të përfundimit dhe pritet të përcillet me projektin tjetër, që është faza e dytë nga Fushë Kosova deri në Mitrovicë, e më pastaj edhe me fazën e tretë nga Mitrovica deri në Leshak. Paralelisht me këtë projekt jemi duke punu në punët tjera që kanë të bëjnë me rehabilitimin e linjave tjera hekurudhore. E në këtë rast kemi të bëjmë me projektin preliminar që këtë vit do të filloj të hartohet, e që lidh Fushë Kosovën me Pejën, dhe projektin preliminar për modernizimin e linjës nga Klina për në Prizren. Me këto dy projekte, pothuajse të gjitha projektet e rëndësishme hekurudhore të vendit tonë do të mbulohen me dizajnit preliminare dhe do të kemi mundësi pastaj të vazhdojmë me projekte të rehabilitimit të këtyre linjave. Rehabilitimin nënkupton po ashtu dhe modernizimin nënkupton edhe projekte sinjalistikës që do të përcillen me këto projekte ekzistuese, si dhe elektrifikimin, pa të cilin nuk do të kishte kuptim modernizim. Këto projekte janë të rëndësishme për vendin tonë edhe për qarkullim të brendshëm. Por rëndësi të veçantë ka fakti që përmes këtyre projekteve Kosova do të mund të kyqet në për korridorët e rëndësishme të regionit dhe në ato panevropiane. Përmes kësaj linje ne dalim në Shkup dhe rrjedhimisht edhe në portin e Selanikut. Në veri do të mund shkojmë edhe drejt Evropës, por natyrisht që këto projekte do të përcillen në projekte tjera të rehabilitimit, që janë linja drejt perëndimit, në këtë rast drejt Pejës, e cila pasaj do të vazhdohet deri në Prizren, dhe pas marrëveshjes që kemi bërë me Republikën e Shqipërisë për studimin e fizibilitetit për linjën hekurudhore nga Prishtina për në Durrës, e ku pritet që porti i Durrësit të zhvillohet në një port rëndësishëm të maldrave, dhe zhvillimi i këtij portit pastaj këtë zonë, këtë region ku jemi sot, do të shndrojnë në një pikë të rëndësishme të shpërndarjes së maldrave, sepse edhe porti i Tivarit, edhe porti i Durrësit do të kenë mundësi që malrat e tyre të transportojnë në gjithë regionin përmes këtyre linjave tona hekurudhore, e që këtë pikë Fushë Kosovën, Obiliqin do të shndrojnë, dhe regioni e Prishtinës së përgjithësi bashkë me Prishtinën do të shndrojnë në një hap të rëndësishëm të shpërndarjes së maldrave. Pastaj ky projekt do të përcillet edhe me projektin tjetër që e lidh Prishtinën me Merdarën, rrjedhimisht me Nishin, Sofjen dhe drejt Stambollit pra në lindje, dhe në të gjitha anët Kosova do të ketë mundësi të jetë e kyqur në region. Pra përpos rëndësisë së brendshme, kjo ka rëndësi në kyqjet në për korridore, krijimin e kushteve më të mira për zhvillim ekonomik, kushteve të barabarta për gjithë regionin, dhe po ashtu lëvizjen e lirë të maldrave dhe të udhëtarëve.
pritet kemi projekte tjera së shpejti me Bashkimin Evropian, me IBRD-n, që do t'jenë edhe në funksion të modrave, pra në modernizim të linjës edhe nga Prishtina në drejtim të fushë Kosovës, që do të ndikonte në rregullimin e transportit dhe lirimin nga ngarkesat në këtë linjë automobilistike. Dhe kështu kombinimi i transportit toksor, edhe të modrave, edhe atë të udhëtarëve, do t'jetë i koordinuar në mënyrë më të mirë dhe duke pas pastaj kyçje në portin e Durrësit, do të kemi mundësi të shfrytëzimit edhe të transportit detar dhe duke pas edhe aeroportin afër dhe një terminal të mundshëm të transportit kargo ajror, të kemi lidhje edhe me transportin ajror. Kombinimi i gjithë këtyre mundësive të transportit do të krijojë mundësi të mira të zhvillimit ekonomik dhe të qarkullimit të lirë në vendin tonë. Kjo duhet pastaj përcillet me zhvillimin e terminaleve dhe me zhvillimin e kapaciteteve njerëzore për të krijuar një funksion të mbar të interoperabilitetit të Kosovës me vendet e tjera të rajonit dhe ky interoperabilitet të jetë modern, ashtu siç e kanë edhe vendet kudo në botë. Zoti Matej Zakonshek është këtu edhe për një arsye tjetër. Nesër kemi një mbledhje të rëndësishme, e cila quhet mbledhja ministrore e vendeve të Ballkanit, vendeve të regionit, me që rast do të kemi prezent në Prishtinë ministrat e regionit, ku ashtu siç kemi pas mbledhje të ngjashme në përgjithë regionin edhe në Bruksel, të vazhdojmë me këto mbledhje të rëndësishme që kanë të bëjnë me koordinimin e transportit në vendet e regionit. Kjo mbledhje pritet nesër të hap tema të rëndësishme e që kanë të bëjnë me korridoret dhe kanë të bëjnë me kyçje në për këto korridore që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Këtë vit Republika e Kosovës e udhëheq këtë komitet dhe do të jemi mikpritës të mysafirëve që na vijnë nga gjithë regioni. Unë nuk do të zgjasja më tepër, mbase do të keni pyetje në fund që të bëni, por po jap fjalën zoti Matej Zakonshek që tashmë jemi edhe miq, të na flas më tepër për sua. Dear representatives of media, dear Minister, dear representative of the European Union, thank you very much for inviting me and for inviting transport community to see what is happening on this very important project today. Faleminderit që më keni ftuar mua edhe komunitetin e transportit për me pa domethënë se çka është punu, domethënë progresi i punës deri në këtë pikë. Minister already mentioned why this project, this railway connection, modernizing of this railway is so important not only for Kosovo, not only as a connection between North Macedonia, Kosovo and Serbia, but for entire Europe and European Union. Ministri domethënë e ceku që rëndësinë e këtyre rehabilitimit të këtyre korridoreve nuk është vetëm lidhja, rregullimi i tyre, mirë po është lidha me Maqedoninë e Veriut, me Serbinë, po edhe me korridoret e Evropës në përgjithësi. Of course, one of our core priorities as a transport community, as European Union, domethënë prioritet thelbësor si komuniteti i transportit dhe si Bashkimi Evropian, is really to modernize the rail transport in the region. Është që të modernizohet domethënë transporti hekurudhor në rajon. This is important because in the last 30-40 years, the quality of rail transport in the region have regressed. At the moment, there is only one passenger rail connection, international rail connection in the region, and that's between Belgrade and Bar in Montenegro. Për momentin ekziston vetëm një linjë, domethënë transporti të udhëtarëve, e cila është përmes Serbisë dhe Barit, domethënë qytetit në Malxhi. And you have seen the potential of what
Kosovo, what Pristina has to offer for the entire region. Edhe ju keni pa mundësinë potencialin se çka mundet me ofru Prishtina ose Kosova në përgjithësi për rajonin. Looking at the main railway station, Duke shikuar në stacionet kryesore të korridore, there is an old board which has the place for 20, 30, 40 trains in an hour or in 2 hours to be passing on these railway lines. ka domethënë se shumë ka hapësirë në për stacionet të korridore që aty të kalojnë 30 apo deri në 40 trena për mbrana një ore. That's really what should be happening. Kjo është ajo që duhet të ndodhë. It was possible in the past, it has to be possible in the future. Ka qenë e mundur në të kaluarën edhe duhet të jetë e mundur edhe në të ardhmen gjithashtu. For that to happen, we need to, like we see here today, modernize the existing rail tracks. Që kjo të ndodhë, domethënë duhet me pa atë që po shohim sot. Është modernizimi e rrugës aktuale. We need to build the new railway tracks, Duhet të ndërtojmë binar të ri, domethënë rrugor. and we need to connect these railway tracks also with the multimodal units to roads and then also to ports on the seas as well as on the rivers. Edhe këto linja rrugore duhet të lidhen me, domethënë me lidhjet multimodale shumë lirore të rrugës, edhe me ato detare. We need to create the transport network. Duhet ta krijojmë një rrjet të transportit. That will be the sure way of actually making the transport network in the Western Balkans reliable, Kjo modern, është një mënyrë e sigurt që transportin e rrugor në Ballkanin Perëndimor që ta bëjmë modern, të besueshëm, as well as competitive. sidomos konkurrues. I would really like to first thank the Minister and the Ministry Pikë së pari kisha dëshirë ta falenderoj ministrin e ministrinë, for being a driving force behind this modernization që ka qenë një forcë shtytëse mbrapa këtij modernizimi, and for really having not only a focus, of course, on what is happening in Kosovo, edhe që nuk ka pas vetëm një fokus vetëm në atë se çka po ndodh në Kosovë, but also looking at the region as a whole. mirë po ka shikuar edhe në rajon si një tërësi. As Minister mentioned, tomorrow Ceki ministre, there is a very important meeting happening here in Pristina. nesër kemi një takim të rëndësishëm që do të ndodhë këtu në Prishtinë. We have a Ministerial Council of Transport Community, Ne kemi një, domethënë takim ministror, which will be discussing exactly how to make e cili do të diskutojë saktësisht se si do të bëhet, the transport network si do të bëhet rrjeti i transportit. out of different modes of transport, road, Me mënyra rail, të ndryshme transportit, connecting it into one system, detare të cilat lidhen me një sistem, supported by the European edhe Union, të cilat mbështeten apo përkrahen nga Bashkimi Evropian, and of course supported by the reforms in the transport sector. edhe përkrahen nga reformat të cilat bëhen në sektorin e transportit. Allow me just to mention in the end Jani që ta ceki në fund, that on one hand we have projects and we are seeing these projects being happening today. në njërën anë kemi projekte të cilat ne po i shohim sot ato që po zhvillohen sot. At the same time, we need the policy reforms, Në të njëjtën kohë na duhen reformat e politikës, which means European standards që do të thotë standarde evropiane, on how the transport is organized and se si put into one organizohet, network. se si organizohet domethënë transporti e rrugor dhe vendoset From në transport funksion. community, Nga komuniteti të transportit, together with our colleagues and së friends bashku me kolegët tanë dhe me from miqtë tanë, Kosovo and from the nga region, Kosova dhe nga rajoni, I'm sure that actually the jam i transport sigurt se aktualisht transporti that will be a transport of the future and serving the citizens as well as of the businesses transporti të ardhmës, i cili do t'i shërbej qytetarëve, sidomos edhe bizneseve, is becoming a reality. i cili po bëhet realitet. Thank you. Faleminderit. Good morning to everybody. Mirëmëngjes për të gjithë. Today we are here for a visit on these works. These works are part of a big design. Sot jemi në një vizitë të këto punë që po kryhen këtu. Këto punë janë pjesë e një projektimi të madh. To make the economy of Kosovo more competitive, you need infrastructure. Që të bëhet ekonomia e Kosovës më konkurruese, ju duhet infrastruktura. The colleagues of the transport community are assisting the Komiteti Kosovo administration and the ministry Administratën e Kosovës, edhe ministrinë gjithashtu, in designing what will be në projektimin the basic cili do network ketë,
baza, rrjeti bazik of railways and roads in Kosovo. dhe I rrugëve në Kosovë. So today I would like to stress Sot kisha dësht me cek that people should come and to see what we are doing for Kosovo. se njerëzit duhet vinë këtu dhe të shohin se çfarë po bëjmë ne për Kosovën. The line from Mjedisit to Lezhak in the north Linja prej Hanit të Lezit deri në Leshak, domethënë në veri, will cost, the rehabilitation will cost around 250 million euro. Rehabilitimi, kosto e rehabilitimit do të jetë rreth 250 milion euro. Out of it, 60 million euro are a grant from the European Union. Jashtë saj 60 milion prej këtyre domethënë janë grante nga Bashkimi Evropian. So I would like to stress Kisha dësht të cek that Kosovo people should know e Kosovës duhet ta dinë that we are doing real things se ne po bëjmë gjëra reale të vërteta, with the best expertise coming from Europe. me ekspertizën më të mirë e cila vjen nga Evropa. So I am happy to be here also with the contractor representatives. Përfaqësuesit e punëkryesit. I am Italian and I am European, and we have an Italian and an European contractor. Dhe kemi një punëkryes italian dhe evropian. So very soon the first line, the first part of the line, the first section Pjesa e parë e linjës from apo Mjedisit sektori to Fushë Kosova parë, will be Kosovë completed. do të kompletohet. At present there are important works that are going on Të cilat janë duke u kryer. towards Skopje, because with all the mountains there you have a lot of bridges and you have a lot of tunnels. Dhe shumë tunele. And our works are Kështu që punët tonë increasing the dimension of tunnels to allow rrisin dimensionet e tuneleve a new shape, a new gabarit for the railway and the electrification of the në line. formë 3 edhe për elektrifikim të linjës gjithashtu. So these are the real things that we are doing for Kosovo. Se ne po I bëjmë për Kosovën. And these works that are going on now will be completed in 2 or 3 years up to Lezhak in the north. Kompletohen për 2-3 vite. So you will start to see the benefits and the impact of these works Ndikimin e këtyre punëve in a few years. për disa But vite më. you should know now Mirë po tani duhet ta dinë that we are doing important things for the future of Kosovo and the future of the economy of e Kosovo. ekonomisë së Kosovës. Railways is sustainable transport, Hekurudhat janë transporti ship shëndetshëm, transport, është I lirë, transporti I lirë, and with reduction of CO2 emissions. edhe me reduktim të emitimit të gazave. So beside the wagons and the trains that you will see up and down Se do të shihni në lëvizje along poshtë this e lartë, line, përgjatë kësaj linje, there is a lot more, is the modernization of është Kosovo, modernizimi I Kosovës. and we are working for it. Edhe ne po punojmë në atë drejtim. Thank you very much. Faleminderit. Nëse mund të keni ndonjë pyetje për mua, për zotin Zakon Shek. Përshëndetje, unë jam Fjolla Bajraktari prej portalit arbresh.info. Pyetja ime është se ku do të rritet linja Shkop-Prishtinë-Shkop. Sa është afati kur që mundet me mbritje rreth e përfundime? Tek linja Prishtinë-Shkup jemi pra në fazën e rehabilitimit të parit të linjës. Do duhet të përcillet edhe me projekt të sinjalistikës, I cili do të mundësonte pasaj funksionalizimin e kësaj linje, dhe po ashtu një çështje me rëndësi tjetër që basanezër është rregullimi I terminalit doganor ose pikës të kalimit kufitar, e cila do të jetë pikë përbashkët të kalimit kufitar në hanën e Lezit. Janë disa projekte që shkojnë paralelisht dhe që do të fillojnë, e cilat I paraprinë ato. Për kohë saktë nuk mund të them. Shkodroni aplikallco.com. Rritja e çmimit të produkteve për ndërtimin e modernizimin e rrugave ka me ndiku që me u ndërprik këtë javë. Rritja e çmimit të rritja e çmimeve në përgjithësi për produktet ndërtimore dhe përgjithsisht për derivatet e naftës dhe gjitha produktet tjera natyrisht që I ka ndikimet e veta, dhe ne po bëjmë përpjekje që
këto ndikime të mos pengojnë në zhvillimin e projektit. Ç'është më rëndësishme. Shkrimtari Peter Shtatçit, ministër, një çështje ndoshta pak jashtë temës, sa i përket protestës së qytetarëve me klimë, sa i përket Ju kisha lutur mundësisht jashtë temës jo. Sepse jemi nuk është konferencë vetëm e ministrisë, është konferencë e përbashkët. ata janë banorët e Kosovës, kështu Po pra, po në një rast tjetër mbase po ose mbase kësaj, po tash jemi në konferencë të përbashkët, nëse bën timani. Për asaj komuna valla që ju duhet me animose, prandaj është një çështje që besoj që duhet të ketë adresë të paktën. Një pyetje tjetër? Sa po ta marrojmë konferencën mund t'ja përgjigjem. Faleminderit shumë atëherë, mirupafshim.